Po, si ke po, si të flokë që shto dhe kuj. Jam bo vetëm për emisionin tonë. Qka e të thonë, mi qa po të... Po, bre, qa e vetë të fullë, bre! Agës më së ndra, më së ndra në gjirën. Tash, qa po bëj, hajtë se po rije, kisha një copë mas ditje, pushim, hajtë një bre djema, thash, më ndryshoni në zonë herë. Ti falenderoj, se më kanë botë bukur veç për emisionin tonë, e meritojnë. Ani tash edhe përgjirimet e serialit? Po, jo, përgjirimet e serialit, në fakt, nështë ta kanë me mprish punë, flokë të bionde, po tani dyqysh i përthëkoj i kopi... Bënë diqka, po. Bënë diqka. Ti shekon prezidente e Kosovës, qka kështë ndryshu në venin tonë në Kosovë? Pse bre këtë pytje se... Rondë. Në një edhe deputete me konë, ose me posë një përgjëjsi edhe pak matë vogël, kryetar komune o kryetar bashkinë, është përgjëjsi gëgja shumë e madhe. Edhe... qka kisha ndryshu. Njëtë, si për Shqipni, si për Kosovë, njëtë. Ashtë shumë e vështirë se duhet, nështëta, na duhet edhe një 2-3 generata për me ndryshu e me ardha tje ku na duhet. Edhe, është shumë e vështirë me thonë e kisha bo këto, e kisha bo ato, se me fjallë, na, shqiptarë, thojmë, kutim, bohem bilimili, ashe miliardjera me lofe, po me fokë të karka, duke posë bënë sensi nëse me e po me onën pozitive, i shola po ndryshojmë mas funde, edhe se kështu, edhe me i po me në krahësu me tjerë, të gëgjatë për paru mjena me shtetet tjera. Po, këna i mrena, ligjet, karka, për di nuk kërë. I kina një farë disbalonce shumë të modhe. Nuk po flasim për presidente, se nuk po duhet. Gjesë po flasim, adi për ndryshojmë.